Replika Zodit Krasniqi tash. Jo, unë ma shumë dola, mi thonë kryeministrit, mos bjerë në provokime, mos të rego ma shumë, se të qërton Lajçaku tani. I ke dhonë fjallën, s'ko me kalëzu, ma e fjallën, rë mirë, edhe ata tani të rrejnë shpinën, se ka nisë me të pëlqy kjo rajë shpinës. E sa për 2013, nëse zgaboj, e di që ata dyshat që ti përmena në fillim, mos jonë me ty, ta shpytja është ta ke ndryshu ti, a ka ndryshu ata, për nëse zgaboj ta është numër 2 e ki kryetorin e kuvendit, e këj publikisht ka dole ka lavdu marveshën e 2013, dhe i ke me mujtna që aty më këthyjt e 2013, mos me dhonë ma shumë, bohët mirë. Dhe kjo është e vërteta, pavarësisht ka thu ti, sepse për ndryshë s'kish pas asë një nevoj me pas një një shtatë marveshë a e re cilën e ke pranu, sepse e ndërlidhur me një një dhejtë që thu ti, se një një dhejtë e ki 2013, po ti e ke dhonë dhe një një shtatë që i thu vetë menagje me krejt në këto pedim që është autonomi politike për komunitetin sërbë. 2013, me qenë se përmenë, unë pëtë alezoj vetëm pikën e tretë marveshjes. Thotë, strukturat e asociacion...